Edhe pse procesi i ri ndërtimit ka filluar, banorët e pallatit 848 në lagjen numër 5 në Durrës ende nuk e kanë një përgjigje nga ekspertët për fatin e pallatit ku kanë jetuar për 45 vite. Sipas tyre, objekti u cilësua gjatë muajit nëntor me shkallë dëmtimi DS4, por edhe pse kanë kaluar afro 9 muaj nga ky konstatim, godina nuk i është nënshtruar një ekspertize të thelluar. Ne jemi me qara kimik nga pallati. Edhe është i dëmtuar, është i pabanueshëm. Të marrim një përgjigje, të marrim një vendim, të dimë dhe ne që do bëhot. Nuk kemi pa njëri që të vitë të bëj vlerësimin e palatit, në zgjendje është palati, që edhe ne të dimë se që do bëhet me palatin tonë. Vlerësim, por nuk kanë ardhur me e pa nga brënda. Të revoltuar me situatën, banorët akuzojnë autoritetet se po i sorolatin, duke mos u dhënë një përgjigje nëse palati do të shembet apo do të rikonstruktohet. Që në nëntor, në 26 nëntor, është vënë DS4, nuk ka ardhur asnjë për studimin me thelluar që presim nga instituti. Ne kemi vajtur në komuna, në bashki, për një përgjigje, prisni. Kërkojmë që të vinë të bëjë një inspektim tjetër për të vendosur do prishet apo do rikonstruktohet pallati. Pallati është ndërtuar në vitin 1975 dhe aty jetojnë rreth 40 familje, një pjesë të cilave vazhdon të jetojë atje. Ndonëse ndërtesa 5-katëshe është shpallur me shkallë dëmtimi të rëndë.